në Shenzhen, hisha nui, edhe pës disha më në tu, fuqë nui, që aty me top, tiki, më shë topin që tu e din. E isha miku topi, më kapën dalget, e më plashin dalget, lartë e poshtë. No, filloj fryma të mikë, se ujti, të pi uj. Veç se harroj kur që atë gru me vajzën e vetë, më ka kap për flokësh. Noi kam pas dhe flokët e gjata, e ka pa që dikush që aty trup një flok, po. Dikush, veç kur kam dje flok me mi ka kap. Për flokësh më ka që ullarë. E më ka ndjerë kështu, më ka tërheqë nga flokët, e më ka ndjerë dhe i mbregë. E mami im tralala, mami im, pa di gjallë. Se rrisha vej në breg detit e din edhe i thosha mami, si jam të hy ose jam që aty me top ose me i shoqe. Se që daga mori, se erdhën dalgjet pa lidhje, kam qenë duke në 8-9 vjeqe. O zemër, o kukoza. Veç, se harë kur, për ne, edhe që aja frika që nuk hynë det në Miami. Sya si hynë deti. Unë kam shku largë para 2 viteve, ka imona e vogël, davonit qikën krah. Që shto? Unë shkova largë edhe janisa me një atë pjesën e ftatë të ujet, edhe në atje largë. Edhe veç kur i kam hap syt, jam qu kështu me këshir ka bregu, davoni të bërtit, qikën kratu, mos me guzu me lëshu, hëtë këtu, ishim ledh një grup njerëzës të bërtit, hëtë këtu, se, pa më bishtin, peshka qanë. Shpejt me prapune, ha, s'pë ju dëgjaj, run, të më thonë, swim this way, apo këpëtën të bërtit, ishim ledh një grup njerëzës të bërtit, të po atash s'kenë, të thonë, veç kur t'ja ka koment, ashtu se diçka, dhe marë, oj, shkoj puna. Unë e tralala që po thuti edhe të thonë, I like it here, po më përqen se uji e shumë i ftatë edhe jo shumë i nxehtë. Shumë nxehtë Miami, në verë. Miami kam pa dhe u shumë. Po, edhe të bërtit ata o ecë këtu, ecë këtu davonin, të elshu shpirti, të mos me guzu, me elshu gocën, po. Me arme më shpëtu mu, asë nuk ishke qenë me nejtë, që shme vepru, ta shqa me bo, të bërtit me gjithë shpirti, no, ecë, edhe fillova të notua ne edhe, që anisi ajtë të ma mori natit, dhe njështë të ofrunë, a je normal ti, a diti që ke shku të peshka qenë, të kemi pa një peshka qenë, kemi pa një bisht, të të silë, anash, a ti nuk e nishe heq, a je normal të bërti. I was like, po s'kom pa mërë blagja, po normal që të shesë të ti ishe të pa të dili, kështu isha e shtrime, you know? Ai, kështu e bëjmë pishin gjithmonë. E peshka qeni nuk është do me të hangë, veç kafshon me ditë që a je edhe të lqonë, ta pëtë kamë të këputë, Sa ai po ska çeni sa han si shkon shumë afër, por gjithsesi ata e kanë pa një bisht. Un besides kët trauma, do të thonë nuk që sy për asaj që jam gati ja mbyt. Ja e kam sot. Un nuk hyse. Un nuk hyse kam pa peshkaçena me sytë mi. Jo, se kam Miami. Pa, këta e kishin pa njerëzit. Miami Beach kam pa peshkaçena. Po ka shumë di. Sa her kam shku në Miami Beach me bë tent të ty në ranë rrisha, mesha dy karike me qera, e ullësha me shoqe, hashim, më knaqim, unë të osha syn uj. Shkosha veç fut shakam dheri që do. Po po partash. E nuk hysha. Pishin vetë në putën të një. Asi her, nuk hysha në deti, as nuk hy, as që ka ime se ka qëf deti, veç pishin e marën. Më pëlqen brek deti, po me hy, aty tash mo kam frikë. Shkon lun brek deti, aty bëjmë kalaja, gjana me ranë, po nuk futet ajo si her nuj, edhe me dashton, hajde hymë barë se je safe me mu, nuk hynë. Se ka qef se i duke deti shumë i malë edhe... Tani ka marë traumë pak. Po, unë kam pa... Kur kam pa grup njerëzve. Unë kam pa peshka qena me sytë mi. Unë kër shkoj një jatë, që shkojmë rrimë mes detit, unë hidhëm nga jata nuj, unë direkt vrap, në taj, shpejt me hypë, aty e genë. E kom bo në Gjamejka këtë, po, se bëjmo. Po, ato i bëj, në gjecki hypë shumë se i kam qef, edhe 6 delfina më janë rrëthu rrëth gjeckis, jam knaq i kam djek, i kam djek aqë like sa kam hum nuj. Janë shumë të menqër. Po, kam hum, mashtrun mëre, morën me vete, i shkova mrapa, u knaqë të i bo story su në më telefon, e veç ku jam këthy mrapa, së shiko sa asë venin, asë anijen, asë shokët, asë shoqet, u tranë.